sot që flasim letërporosit janë duart e prokurorëve të SPAK-ut dhe hetuesve të BKH-s. Kanë mbritur. Kanë mbritur, kanë disa kohë që kanë mbritur. Dhe është drejt mbylljes kjo dhe dosja e lobimit. Dosja e lobimit do të dosja e lobimit kokën e kujt pret? Që të jemi konkret. Pret shumë koka nga ajo. Jo, shumë koka. Ka shumë koka. I referohemi shiftit Meta Kremadi. A e keni fjalën edhe për eksponentë të tjerë që kanë qenë në LSI, Petrit Vasili etj etj. Po, dhe ato koka janë. Pa çka se janë koka pak më të vogla, po janë koka dhe ato. Dhe pritet që ditët në vijim të kemi një akuzë zyrtare nga Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion. E keni informacion këta apo pritshmëri? Nuk flas me pritshmëri, flas gjithmonë me informacione. Pritshmërit i bie që të hedhim fall te Sheshi Skënder Besi. E qartë, po kur thoni e kam informacion dhe të ngrihet akuzë, domethënë po flisni që do të kemi pranga këto ditë? Po, ose mua ose Metës, ose unë si kallëzues i rrem. Ose Metës dhe Monikës si njerëz që kanë shkelur ligjin dhe kanë bërë vepra penale. Tani vetë Meta pretendon që në kohën kur ju i referoheni si kallëzues, LSI-n e drejtonte Monika Kremadhi bashkë me Petrit Vasilin, edhe jo. S'ka gjë për të qeshur në sensin e faktit që pretendon ai. Edhe ngre duart që un jam i larë nga paktën nga kjo dosje. Unë nuk jam hajdut këtu, domethënë. Këtu janë këta dy hajdut të tjerë. Domethënë tani jo, nuk është kështu. Ilir Meta, një nga pesë kontratat e lobimit kanë firmën e Ilir Metës, si dhe një kontratë tjetër me shtetin. Me ç status e kanë firmën e Ilir Metës? Si kreu i LSI-s? Si kreu i LSI-s. Janë deklaruar te kjo kontratë vetëm 15.000 dollar nga LSI-a dhe më pas kanë deklaruar që e kanë ndërprer bashkëpunimin me falni me kompaninë lobuese, me Canon Group, por rezulton që kontrata ka vazhduar dhe me Canon Group dhe njerëzit cilët kanë drejtuar atë kompaninë lobimi kanë deklaruar që shërbimet që i kanë dhënë shtetasit Ilir Meta, më pas edhe presidenti i Republikës për të kryer takime me senator, kongresmen dhe njerëz cilët donte të tregonte mua, ty dhe gjithë shqiptarë ndjesë që drejtoj me ty, dhe gjithë shqiptarëve sa burri mirë dhe sa pro-amerikan është. Do me thonë, figuroni gjitha e dokumentuar, po themi fatura totale, apo jo? Pa tjetër, po. E lobimit. Pa tjetër, që është dokumentuar. Cilën e mohojnë krerët e ishkësis? Edhe një kafe që shpenzohet atje, ose që se quat në gjithë interarin deklarohet, kështu që është gjithçka e dokumentuar. Do me thënë, në këtë dosje, po themi në mënyrë të përmbledhur, ka përgjegjësi Meta, Kremadhi, Vasili. Vasili dhe një sër biznesmenësh afër LSI-s. Jo, flas nga ish LSI-a. Këta vetëm. Ish LSI-a, se këta korporat kanë qenë biznes, ka qenë. Mirë, po këta nuk njihen si biznesmen, se këtyre i drejtohemi si politikan, prandaj them. Unë i njoh si biznesmen, nuk i njoh si politikan. Për te, çfarë kanë underground? Po janë biznes, kanë shitur dhe kanë bler Shqipërinë gjithkohës, e kanë trajtuar si një çiflik, si një pron private dhe si biznes. Po, biznesmen e kam në kuptimin e parë të fjalës. Të parë dhe të dytë, këta e kanë trajtuar si biznes. Ju po i referoheni, janë disa biznesmen të atashuar pranë LSI-s. Dhe këta të parët që i quani politikan, janë biznesmen të cilët kanë shitur djersën dhe gjakun e shqiptarëve për të pasuruar vetë gjithkohës. E qartë. Ju thatë më parë që le të themi koka do priten referuar dosjes së lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pse me dosjet e tjera çfarë ndodh apo nga që ju nuk jeni marrë dhe nuk keni dijeni? Nuk mund të flas për diçka që nuk e di. Unë di që dhe afera Qes Dia është drejt përfundimit, se për shkak se i mbarojnë dha fatet, do të dalin patjetër në një konkluzion që ose të shkojë Zoti Meta apo eksponentët e tjerë që janë të kallëzuar në atë dosje të si palë të akuzuar ose të mbyllet dhe të pushohet si çështje. Kështu që kur mbarojnë afate 3-vjeçare. Por nuk kam informacion dhe nuk është se e di se çfarë përmban ajo dosje, kurse për këtë që flas mund të jap detaje sa të duash sepse jam vetë kallëzuesi dhe e di shumë mirë se çfarë kam kallëzuar. Okej. Për ata që janë kurioz të dinë, ku i gjetët ju gjithë informacionin që kopsit të dosjen për ta kallëzuar në SPAK? Shumë e thjesht. Deklarata. Jo, se shumë e thjesht të bënin në gjithë, po... Po, nuk e ke marë mundimin për ta bërë, mund ta bëni dhe ju. Mund të futeni në faqen zyrtare të farës, që është ajo institucioni ku deklarohen lobimet,
mund të futeni te deklarata pasurisë. Domethënë ti ke vetëm referenca zyrtare? Referenca zyrtare. Asgjë tjetër underground siguruar nga burimet e tua, se sigurisht nuk do t'i tregoni këtu. Pastaj ka dhe burime të tjera, po të them që është shumë e thjeshtë, aty iniciohet e gjitha dhe pastaj kush kërkon gjën. Po, pretendimet e Zotit Meta, Zotit Vasili, që kur kanë qënë në Shuba, qoftë kur kanë marë pjesë në ceremonin e mrimit presidentit, atje janë ftuar falas, e tjera si këto, apo nuk pinuj në... Nuk komentosh. Nëse të mund të ftoj për një kafe, duhet dalë dhe të theme kanë ftuar unë e djolin për një kafe. Nëse unë paguaj diçka për ty, ose ju për mua, dekor, të referencat i patët zyrtare, totalisht, po iniciativën, pse e morët? Si e morët? Sepse nëse e mban mend, paktën si ju jeni nga gazetarët e pare që më keni thirrur në studio ku punonit në një televizion tjetër, unë që ditën e parë të parlamentit, betejen e kam pasur më shumë me Metën se me gjithçka tjetër. Sepse kam qenë i bindur, jam i bindur dhe do të jem i bindur që është kanceri i shoqërisë shqiptare. Ai, familja e tij dhe mirë, forca. Po iniciativët miu nuk e morët kur ishit deputet në parlament. Forca, nga Krau Djathës. Nëse më lejon ta mbaroj. E morët kur ata shuat pranë pushtetit dhe. Më lejo ta mbaroj deri në fund. Se edhe këtë pushtet do ta sjeroj. Gjithë kohës jam marr personalisht me të dhe me aktivitetin e tij politik. Për sa i përket kalimit tim nga Djatha në Tmajt, unë gjithmonë kundër Ilir Metës kam qenë dhe kur kam qenë Djathas, unë i Djath jam dhe sot. Do flas për momentin në cilin kallëzuat. Jo pse kaluat. Ajo ka ndodhur, pasi unë e para nuk mund të kallëzoj presidentin e Republikës tim. Ka shumë që mendojnë se u përdorët për shumë. Po, një përgjigje edhe për këta skeptik, po, se jemi detyruar të mbushim pyetjet e çdo lloj audiencë. Patjetër që po, dhe do të thonë unë respektoj gjithë mendimet e gjithkujt dhe i them që koha do të vërtetoj që nuk janë përdorur, thjesht i kanë bërë shërbim dhe atit që mendon që janë përdorur. Po i bëj një shërbim vendit tim ku një nga krye kriminalët e vendit, kryet korruptuarit e vendit do të shkojë të jap llogari për para drejtësisë. Kjo nuk e bën Metën më të keq se Rama dhe Berisha. Meta është njësoj si këta. Ta janë të tre njësoj. Do bësh dhe për këta tjerët? Nuk unë jetën time nuk ja kam dedikuar kallëzimeve. Thjesht po të them që politikanët në Shqipëri janë njësoj të gjithë. Jo, pra në funksion dhe, të së mirës publike e kam fjalën. Patjetër që do të vikoja gjithkujt nëse do të jem në politikë në atë kohë dhe nëse mendoj që e gjithë ky aktivitet, pse unë e kam përfitimin tim politik e kam, se nëse nesër do të votojmë, patjetër që nëse kjo gjë shkon ashtu siç duhet, dhe ai shkon dënohet, patjetër që kam një elektorat, kam një feedback që e marr mbrapa. Dhe listat e hapura që u kemi bërë dhurat këtyr kësaj treshës politike, unë dhe zoti Murrizi do të ndajnë shapin nga sheqeri. Me pak fjalë keni bërë dhe ju kalkulimet tuaja elektorale. Çdo gjë bëhet me kalkulim elektoral.